Ka kohë që fushata mos bli prodhim me sërbe e ka pushtuar një pjesë të vëmendjes së opinionit publik. Ndoshta jo aqë sa duhet, por mjaftu shumë sa për të vrejtur mungesa e produkteve sërbe në tregun e Kosovës. Por kush e nisi këtë fushatë, Kush pe e udheq atë? Për të jodhëm përgjigje këtyre pyëtjeve, tëftuar në studio kam zënjushën Albulina Miftari, e cila është pjesë e ekipit të ekipit e cili, e cili po udheq këtë fushatë e ndëruar mirë se erdhe në kuadrë. Falem derit për fëtejsën dhe mirësive gjitha. Uh, si po shkojmë fushata? Uh, fatë mirësish është mirë, nështë adhe ma mirë se sa që kemi pritë për shkak të harejsës që kemi pasës me vite të tëra. Uh, mirë po, jo dha që mirë sa duhet me qenë, për shkak se normalisht kjo, ka, kjo është do është me ndodhë shumë ma herë se sa tashë. Uh, mirë po, prapë se prapë, uh, dëmë thonë, është më mirë vonë se sa asë që të ndodhë kjo sepse kemi pas shumë nevoj për një vedejsim tili cili këto dhejtë veç është evident. Uh, sa po vërëhet uh, kanë filluar qytetarët të ndërgjithësohën api për gjigjen thirëjës? Faktik është, kjo fushat ka filu prej datës 24 shtator të vitit 2021. Gjatë asaj kohë, kemi pas në përshtetje mirë për jo sa është tashë, ndërkohë që prej kohës, dëmë thënë, kur veç ndodhi për shkallzimi situatës në veritë e mitrovicës, është vrejt një interesim shumë i madhë i qytetarve, ku një farëforme veç ju ka rënë dërmenë se është koha e fundit, në kur uh, na mundemi me i tregu botës se nuk kemi haru për atë që na ka ndodhë, dhe fatëmirësisht po shqiet një vedisim i madhë, edhe për kunder faktit që produktet serbe janë në raftet e marketeve, prapë se prapë ato po mbesin të pa prekshme, thuajse, dhe nështë a kjo shlojmi mirë për ne, për gjitha ta që janë mundu në realizimin e kësaj kauze. Kishtë një lajmë para do ditështë që uh, janë ullëshmime të në produkteve sërbe. A do të thotë kjo që ka pasur ka. efekt? A do shumë që kjo është veç nështë pika e pare këti efekti, për shkak se për nuk shiten, normalisht që duhet me ulliru në mjërë që mos me mbet ose mos me ju arda fati i skadencës, dhe dëmë thonë ata normalisht që janë shitë se dhe ka nevoj që me i shitë prodhimet e tyre, dhe normalisht kjo është një lajmë i mirë për ne, sepse veç ka fillu një vedisim i madhë. E kujtë fillimisht ishte idea, kush ju ka bashku ekipit? Si është duke u zhvilluar konkretisht fushatë? Ideatori krejtë kësaj nisme, kësaj ka uzde historike, është pa dëshëm biznesmeni një orë zë një piraj, i cili 24 shtatorë të vitit 2019 veç e filloj si një grupi thjesht në Facebook, Uh, ju kam bashku prej ditës të parë aty, edhe ndoshta për një periudhë afërsisht dy javore ke, kemi arritur dikon deri 5000 antar. Mande kjo ka vazhdu normalisht me, do të them se cili ka ftuar me shteti që të jetë pjesa e grupi, edhe në këtë mënyrë me u vëdisu se cili veç edhe bashkarisht, do të them familjarisht për uh, këtë kauzë. Po se kene, si, si delegoni përgjëtësit një farë mënyrë? Je një, një grupë prej sa vetash? Po, i, i në kryesinë në ngush, do më thonë, jemi dikon 16 persona, edhe normalisht që kjo kretjt e gjitha... vullnetar? Po, kjo e gjitha bëhet në baza vullnetare, edhe se, do më thonë, nuk kemi marë asë e, për kërimin e ndonje fondi, ose dhe shka tjetër, krejtë kjo është, do më thonë, mirë vullnetare, se të ke fundit veç vullnetarit i shërbenë mas mire atë dhejot, edhe, do më thonë, kjo ka fillu atëherë dhe po vazhdojnë të ashetutje, ka shumë interesim për mbështetje nga disa është të përshkronat ndryshme për formimin e letrave në gjitë, se cilat pas taj për tyre edhe njerës i kuptojnë se barkodin edhe vendin e origjine se gjitha këto së qysh me u shiku. Um, po ashtu ka pasur një farloj ka pasur lajme që krahës fushatës që një ju duke shvillu ka pasur një farë rritje të çmimeve të produkteve vendore. a jeni munduar në një farë mënyrë ta krijoni një farë lloj balanci që mos të shfrytëzojnë rastin e të mos sish gënjejnë qytetarët. Uh, po fatkeqësisht kjo nuk është ndorën tonë. Kuptoj. Sepse normalisht jemi veç një grup vullnetarë që po tentojnë me e fillu një kauz kundër mos harejses, ndërsa kjo puni përket inspektorati të regut edhe gjithë shka tjetër, po kryesisht është më marr më atë pjesën e ndrimit të flamujve edhe do të thonë çdo defekt ku e kemi gjetë jemi mundu që përmes inspektoratit të tregut me vazhdu edhe ka pas raste që janë dënuar do të thonë me shumë atë mëdha ato biznese edhe po po, po mendoj se përderisa kjo vazhdon atë ka ka më filluar edhe që ata veç me vrejt që është gabim i tyre që e bojnë këta, një farë loj është far lo mashtrem edhe që nuk do të me vazhdu ka pasur mashtrime edhe dysh sepse dyshime të paktën ka pasur që ka pasur mashtrime edhe me barkod me barkodet edhe po. me ë vendosjen e flamujve, mos respektimin e një vendimit e, ka të kahershëm të qeverisë. Në fillim ju, se na shtata nuk e kanë vrejtë që po ka shumë humbje edhe nuk ka, nuk e kanë fillu këta atëherë mirë po tash po se sidomos në për lokalet ndryshme do të thon shisheve ju ndrohet barkodi vendoset një letër ngjitse tjetër mbi to Kjo shqetsu sepse njerës mundon maksimalisht që mos me ble edhe prapse se prap ju imponohet një farformë e në tyre. Uh, po, prej qytetarve, qëfar feedback u keni marrë një farndyre prej? Uh, kjo fushat ka qenë shumë e mikëpritshme prej tyre, edhe normalisht me fjallët matë mira na kanë pritë gjdo herë, sepse është një kauze që la ju konë vërënë gjithve, jo vetëm atyre që kanë antartë familjes dë vramë, ose dë vasakrumë luft, por gjdo shqiptari, sepse normalisht na jemi në kombë dhe në xhakë ose secili që preket preket i gjithë këmbë. Kështu që secili prej tyre na ka mbështet me fjalë më të mira dhe me ashtu mundësi sa kanë pasë dhe na kanë ndihmu në këtë proces. Cili është qëllimi final në formë dyre i këtij fushatës? Ë, na e dimë që nuk është e mundshme që me përfundu total këtë kauzë, nështë ta me 0 milion ose 0% të ardhën a prej sërbis madhëra. Mërë po, na e kemi synimin që me evitu sa ma shumë që është e mundshme, s'paku me shku ndështë anë 1 milion vetë ose shka po dhije dhe ma shumë, mërë po, s'paku kjo me ullë dikon dhe në një përqindje, ose ma shumë. Sepse, normalisht që nuk është nuk është në të mirën tonë që na me indihmu aty me këto të ardhura, kër e dim se qëfar gjenëcite dhe qëfar masakra shkanë banë në troje tonë a, a ka bashkëpunu komuniteti i bizneseve, a, komuniteti i produzve, a, të tjertë, a kanë shfaq interes një farë njëre të ta sinkronizojnë po. veprimtarin me juve? A, kanë qenë pak bashkëpunu, s'po dhe ta që kanë qenë, kanë qenë mjaftë besnek, edhe vazhdojnë me qenë. për shembull se rasti disa marketeve të cilat vetë kanë vendosur që në marketet e tyre mos më pasas asnjë prodhim serb. kjo është mirëpritje jashtëzakonisht shumë për qytetarëve dhe ata e kanë fituar një bindje të plotë se dhe më thonë qytetarët me vizitu ata edhe gjitha blerit që i kanë me i krya të. Edhe kjo është një lajmë i mirë, shpresojmë që kanë me ndjekë edhe tjerat. Ka ndodhë kjo në se të dhëmë për i qytetetëve Po, ta shënë dy markete në Prishtinë këto, ka qenë në Ferizaj shumë mate plus center, edhe në Gjelan është hapë mandenja, edhe po prejse me dhe në qytetet tjera me i verifiku, sepse kemi shumë ftesa që me i verifiku qoftë, markete, fura, restorante e kështu më radhë, Edhe po tentojm që më u dalë në fjalë edhe në kohë sa më sh, sa më shpejt me vizitut të gjitha prej tyre, edhe pas verifikimit normalisht që kemi me shpërndar ngrop edhe me i promovues sepse normalisht e meritojnë. Ëm, uh, një dyre, si mund ta ndihmojnë qytetarët fushatom përveç kuptohet bojkotimit e uh, produkteve, mirpo si mund të sensibilizojnë edhe të tjerë për rëndësinë e kësaj ë uh, kauzë, nëse mundi me çojit ndoshta në një apo më të mëdhave pas luftës pa. këtu normalisht që kjo është një kauzë historike edhe është e në të mirë të popullit, kështu që se cili që ndihman këtë kauzë, ndihman vetën. Këtë që limi joni nuk është sot për nesër, por sot e për jetë, andaj i ftoj gjithë qytetarë që ta më bështesin, sepse është në të mirë në tonë përbashkët, kështu që ata me një farformë mundën me senzibilizu duke i ftu edhe me shtetyre, familjarët edhe gjithë shka që kanë për rrëth, që mos me blej prodhime serbe edhe ky vedisem besoj se ka më sjell një të mirë tonë të përbashkët edhe normalisht Serbia vazhdimisht po na kërcënohet me luftë me gjithë ato tanke që që ndrojnë pjesën veriore të vendit edhe gjithandaj kështu që pse kur ata mundën thonë me ardhi re aty dhe me na kërcënu në mënyra më të poshtra pse na nuk mundemi mos me plesh, thjesht mos me futë shportën tonë ose në shpinën tonë një produkt tyre nuk ka nuk është se ka pas ndonjë kundërshtit të hapur ndaj kauzës të cilën ju po e thëshni. Mir po një farë mënyre ka justifikime të cilat dëgjohen, si më thon, pra pa perdeve. Që thon, po mirë, ekonomia nuk është politik, edhe kauza në farë mënyre e kanë taban bën politik, sepse kuptohet na e, kemi një arsye politike pse duhem ti edhe një kalume, domthoni histori të kalume. Përse të, e, si referencë. Po ata që thonë, kjo është thjesht një, një një biznes si si duhet t'ju përgjigjemi ne aty në? Aty ne mund të më thonë se nëse kjo është një biznes, atëherë edhe luftë është një luftë edhe në atë luftë derdhet shumë gjak, edhe humben shumë jetra njerëzish, kështu që mos të përjetojmë prapë edhe një herë ato që ka na kanë ndodhur më herët. Unë më të vërtet e kam pa po që interesimi jonë për këtë kauz është shumë i madhë, Andaj, kish me qenë mirë që me nëmë bështet jo vetëm politika, dhe më thonë artistet të ndryshme me kështu më radhë, po edhe në shkolla, për shambull, më duhet me cek rastin pëse në historin, dhe më thonë në landën e historis, për, e, në vend se më u cek e, ajo që ka ndodhë në Kosovë dhe në Shqipëri, dhe thon, më thonë më u cek historia e popullit shqiptarë, vazhdimisht në më mësot historia e luftës Spanjes, Portugalisë, Bulgarisë ose qëka do tjetër edhe sot pyetenin nzon se ka kryë shkollën fillore, edhe pyete për luftën ose luftrat që kanë ndodhur në Kosovë dhe në Shqipëri, nuk dën më tregu. Do të thon, ajo është një keqë që na ja kemi bëu vetës, edhe çka do të që ndodh matutje, vetë ja kemi buar shirr na sot çka kemi buar. Ti thellum të tha që fushata ka nisur vonë, por ndoshta nuk është kur vonë t'ia fillojmë. A ka të bojë kë më një mungesë të vet dijes, në fundin e Pa dyshim që po, se vëdia e popullit është me madhe se sa dhe vedia e, e politike, ose se qka do tjetër, sepse popullit e bën politike edhe dhe popullit e bën shtetin. Kështu që nëse vëdia e populatës është nivel, pa dyshim që a i shtetë edhe nëse është shtetë i maj pa zhvillu në botë, ka me fillu me i tërgu frytet e veta. A ju kanë dimu politika? Apo nuk keni një dashur vetë të flirtohi me... Normalisht, po. ...sime politike? na po mundohemi maksimalisht që në gjyrat partijake mos me qenë pjesë jona, mirë po kemi pas takime të, të ndryshme me ministra dhe vazhdojmë të kemi, uh, pas taj kemi vendosë që me gjithë uh, kryetarët e partive në vend me utaku edhe me kërku mbështetje për e tyre, sëpse normalisht ata e në i popullit edhe duen pa tjetër me qenë pranesh, uh, pas taj me kryetarët e komunave e më radhë dhe shpresojmë që kam në jetë më barë. Uh ku synoni që ta shtrini më shumë uh, uh ta shpenzoni më shumë energjinë, në qëfar segmentin, në farëndyre, ku, ka, ku e shqeni nevojnë më të madhe, i përmend dhe fmit, i përmend dhe nëzënësit, në shkollat, a do të ishte mirë ndoshta që fushatat të përqëndrohej edhe prej shkollave? Po, në fakt e kemi mëndu që prej më fillin të fushatës, që s'pa ku ndoshtë ta një orë një, një, orë në mujtë, më falë, uh, me mbajtë se cila klasë, me ata fmi dhe mi u kushtu e gjitha kjo kauzës ton. mirë po përshka kë dëmë thonë si vendin tonë që vazhdimisht ka të lashe, endë nuk kemi mujtë me realizu, mirë po jemi në proces edhe shpesoj që ajo ka me sa më shpejt. E, sa mendoni që është nevojshme me zxatë fushata, ose sa do të A kemi bërë në planifikim? Po, na kemi edhe strategjin e grupit tonë, e cila prej në fillim që është përpilu, dëmë thonë ka vazhdu edhe tutje sukseshëm, edhe kemi vendosë që mos me dalë prej atyre segmenteve për atë sen ata kanë. Kështu që kjo kauz ka me vazhdu deri në ditën kur vështë krejohët një vedisim ndoshta personal edhe i përgjithshëm shumë të këpopulata edhe atëherë na e vrejmë vetën që veç jemi të sukses shumë këtë punë edhe ndoshta nuk kishim dash ma shumë e vazhdu në njërë që me alon pas taj se cilit në dërgjegjen e vetë. A, keni pas rastin mi vizitu qëndrat e mdoja të A vrejmë një aty në ndryshim? Uh, pa të po. Se përse që është vrejmë mës mirë të... Po mësë mirë e në banë efekti i fushatës. Fatë mirësisht, po në veç po i shojmë tash në raftet e, e marketeve cilat janë të mbushur dhe të paprekura. Nështë të derin një ditë që nuk kanë me egzistu fare, aty sepse nuk e kanë vendin. Qëka kemi pas, qëka kemi konsumë ma shumë, si që është një prej uh, Pri për i prodhimeve sërbër? Zakonisht njerës me ndojnë që gjërat u shqimore janë ato të klasit për, dëmë të thonë që duhen me u bojkotu, mirë po kemi edhe shumë gjana tjera materialet cilat, dëmë thonë, kanë qenë dami maj madhë që janë në bokët i vendi, për shembul e patëm rastin edhe gomave tigarë, që janë përmend mend kovët fundit që vinë përkrisht nga Sërbia, edhe kështu që njerëzit nuk duhet me u fokusu vështë të gjërat u ose të ato që mund është me i blenë në një market dvogël, virë po ka dhe shumë gjona tjera elektronike, gjitha këto cilat prodhohen Sërbi, edhe duhet mu mundu maksimalisht që me i bëj këtu. Mendoni se duhet kriot në doshta një departament i veçant, qoftë në nivel qëndror, apo dhe në nivele e tjera të shtetit, një farme, një, që ti detektojnë gjitha këto prodhime edhe edhe nëse futëm në tregun e Kosovës, sepse kuptohet ai Kosova si Republikë, i ka disa marrveshje ndërkombëtare të cilat nuk mundet mi mohu, ë uh, mirë po të paktën të identifikohen edhe qytetarët janë të uh, ndërgjegjshëm për sa u përket origjinës së uh, prodhimeve. Po normalisht gjithçka që vjen në ndim edhe në të mirë të kësaj ka na do të përkrahem. Uh, mirë po sa i përket kësaj, domthon kemi nevojë dhe nuk e di sa do të ndodh për shkak se do më thonë të këpopullësia po vrejt që vazhdimisht thonë që trektarët e kanë ndoshta fajnë kërësorë pëse kjo pëndodhë. Mirë po nëse na nuk i blejmë, asa ta nuk kanë me i silë. Kështu që e gjithë që kanë varet për i neve, edhe pavarësisht se si vjen situata, është të rëndësishme që na me i bojkotu, edhe pa tjetër që ato vështë nuk kanë me pas vend këto mo. Te rrethi ku ti e tonë dhe veprona. Ka të një reakcion, ke okay, vrejt në do një e, reagim kështu të qytetarve, uh, bashkatetarve, ka. një farë mënyre, ka në do komente për fushatën? Normalisht që po, jam shumë e lumë tërë që vështë ka fillu kjëve disem, edhe ka pasë rastet ndryshme që për dirësa kanë qenë market, kanë uh, telefonu, do më thonë edhe më kanë pytë me një barkot dyshem, tëse dishka, edhe kjo është shumë e mirë, për shkak se e nuk e kanë marrë më këtë punë si lojë ose si hajgare, por e kanë kuptu mirë realitetin edhe ato shka duhet me, me pasit cili prej nesh. Uh, na është momenti i fundit, sashtë edhe ma herët që duhet me i hapë sytë edhe me ditë mirë se shka na pretë, uh, edhe e mira e përgjithshme është, sidomos do mos të këndë onë e shonë marketet e lojës ku jetaj, dëmë thonë për dirësa mblidhen aty komplet, mjafton që njoni me thonë që kjo është të sërbis, atër normalisht edhe Kam juro ndoshta pak të ndërmend me, me kontrolu se cilin bërkot të se cilit e marrin. Ju vini prej qytetit Mitrovicës, a ndoshta ishtë do ashtë qytetarët e Mitrovicës përshka këtë a, kontekstit politike, socialin të, të në cilin jetojnë, tjenë ndoshta shambull pë, për, pa, a, për qytetet e tjera. të cilin jetojnë, tjenë ndoshta shambull për qytetet e tjera. Mitrovica, se që dim, gjithë është pika ma e ndjeshme e gjithë popullit shqiptarë, sepse vazhdimisht teritori saj ka, ka qeni kërstnum prej uh, shtetit të Sërbisë dhe vazhdo me qenë. Uh, Unë jetoj 4 km afer lumit Iber dhe vazhdimisht e shoh uh, gjithat uh, energji që e ka njerëzit, do më thonë, si në këtë kohë, sepse Na imi mësu që mbiurën e lumit i bërë gjithmonë me qenë s'paku një veturë se ma shumë të policiste, uleksit e gjitha këto, në normalisht është qëtsuse për ne, sepse pjesa vërjore jona veç ka qenë, dëmë thonë, në kadrë të, të Republikës e Kosovës, mirë po që është marë padrejtësisht, kështu që për dirisa neve nuk nga lejot le e lirë në treva tona, atëherë na duemi me pasë se dishka gabimi është të tek ne edhe do të më reagon mirë sa më të mirë në një kohë përmend që të gjitha bizneset e Mitrovicës janë takuar dhe kanë marrë përsipër që mos më mbajt asnjë prodhim të shërbisë. Në fakt ishte lajm i mirë, por që nuk zgjati shumë sepse nuk e kemi halon i verifikim të saktë sa jo ka ndodhur. Edhe përderisa jemi këtu na gjithmonë do të jemi afër tyre, edhe un personalisht jam gjendje me shkollën secilën market ose në secilën restoran të Mitrovicës edhe me verifiku se cilin prej tyre dhe me i promovu për mandaj në grupë. Uh, si bëhat kjo loj verifikimi? Keni ndonjë një loj uh, kështu uh, ekipi po. specializum, apo veti një uh, profesionalizu një falë mënyrën në këtë aspekt? Po, nuk është ndonjë një problemi malë, vazhdimesh, do thonë, vetëm mundesh me i shiku uh, produktet, uh, sepse normalisht që tjetë verifikimi sakë duhet tjetë edhe i reptë, kështu që me shikimin e barkodeve vendeve të regjinës e kështu e verifikojmë që ai market do thonë është pa produkte serbe ose ai restorant. Edhe pa dyshim se pasi që kjo të ndodh, e, veç i jepet ajo e drejta për me publikuar dhe edhe me logot grupit, edhe për kraja jon do thonë vazhdon. Sa so, mundet një më marr ku në procesi të tillë? Po, ndoshta deri në një orë ose varet edhe prej sa so është i madh ai market sepse fatkecish qendra tregtare ende nuk kemi pas që veç e kanë shprehur interesimin për më shku për verifikim. Shpresojmë që në të ardhmen të ketë, po, tash kryesisht janë disa markete dhe restorane të vogla. ë uh, që është shenjë mirë, kuptoj. Po. Ë uh, um, si do të thotë, uh, ë për Mitrovicës ë um, historia e Kosovës në përgjithësi. ë uh, si mundemi brezat e ri që nuk e kam përjetu një farmë luftën, nuk e kujtojnë të kalumën tonë të hidhën një farë mënyrë të bindin edhe ata që a, kjo është një kauzë drejtë dhe arsyshme. Është interesant që shumë atë vedeshen po janë gjeneratët e pas luftës se sa ato që e kanë përjetu luftën. Kjo ndërsa sa është e mirë është edhe i keqe për shkak se ata veç e, moshat më të larta veç e kanë harru ato që ka e kanë përjetu. Uh, ndërka që kjo besoj që vjen prej se cilës kulturë familjarë që e marin ata, sepse ka moshatartë mi që vazhdimisht i shikojnë dhe dëmë thonë vazhdimisht kujdesën që në shtëpit e tyre mos me pas prodhime serbe edhe ka prej atyre që për dire i kshilon për mos me blej prodhime serbe sojnë a i lej se ka kaluko e patriotave ose diska e tjil e kështu që kjo nuk duhet me ndodhë kjo e dyta për shkak se prej kulturës familjare dhe prej prenderve vare të gjitha kjo, edhe po besoj që se cilin shtëpi tona do të me eduku fëmi tonë në njërën ma të mirë, sepse të ke fundit e mira jonë individuale, ma dhe i kur bashkohet bëhet e mire për bashkët. Cëllë është në dushta shprejhjo se fjalla që bince, e, cila ndikon më shumë dhe cilën ty e përdor ose pjesa tjetër e ekipit për ti bindur ata që e, do të veprojmë kështu? Po, zakonisht, na e kemi pas luftën, edhe mjaftën i pamje luftës me të arënqese gjithë gjith trupin, sepse ka pamjet masakrave të ndryshme të cilat me të vërtetë janë shumë të dhëmshme. Edhe për ne që si kemi përjetuar se lema ata që kanë qenë atë. E kështu që ë uh, e mira që bëhet gjithmonë është që na javë tregojmë aty ato pamje, edhe nëse nuk mundemi me vizualizues pa po, ku e, me fjalë javë jo, ja u tregojmë edhe e, ju themi që kjo kjo është ajo që e kemi përjetuar para 23 vitesh, edhe pff, apo do të më përsërit prap ose çka është derti pse vazhdon ende me blej prodhime të shërbis. A ka pasur figura publike të njohura prej skenës artistike ose sportive që kanë mbështetur kushtat? Mirësisht po. ë në ndërtesa sociale, domethënë na kanë mbështet spo ku me një postim të fotografisë ose me një shpërndarje ndonjë postim në grup. Edhe normalisht ajo është në të mirë tonën, edhe po besoj që në një tardh më afërt kanë në bo edhe disa spote edhe filma me trajit shkurëtër, cilët, do më thonë, kanë me qenë përkrajt kësaj fushate, edhe sa do pak, ndoshta, vesh, me prodhu edhe vedisim edhe matë madhë. A ka marë përsi për dikush kryrje në këtyre po, punëve? Për momentin, veç që jemi në diskutime, në lidhje me një spot ose filmi i shkurëtër që kanë me u bo, edhe besoj që do të delë shpejtë. Kretë vullnetarisht e vato? Po gjithçka është vullnetare. Gjithçka është vullnetare, personin në fjalë është një aktor ë uh, i famshëm domethënë në skenën tonë, edhe i cili aty në ngrop veç ka kërku ndonjë gjyrues, domethënë ose kamerman që uh, nëse është një vullnetare me fillu më një herë punën për realizimin e atij subjekti. ë uh, uh të tingëllon kështu i ide interesante, ndoshta mënyra vizuale e Po edukimit është shumë më efektshme se sa gjithçka tjetër. Normalisht uh, po. Ëh po figura tjera për politikës po mendoj uh, politikan, kështu kanë uh, janë sinkronizuar me me fushën. Në momentin me... i kemi disa uh, ciltë edhe pse e kanë fillu, e kanë fillu domthonë në një farë me gjithë shpirt edhe po për na përkrahin mirë po kemi edhe shumë nevoja tjera, sepse kjo nuk është të tëra që mundet me ndodhë. la kemi shumë politikanë cilve me të vërtit ju shkon fjala edhe në veshën e popullit edhe duhet me na përkronë në njërë matë mirë të mundshme, sepse nuk është një interes personal që ne po a kërkojmë, por është një në të mirë të vendit tonë. Po po shpresojmë që VM, do shtë në ditët në vijem edhe ata do t'i bashkonë kësaj kauze, sepse thash, është e gjitha për të mirë në përbashkët e tha një moment tha që të, e gjithan është jeni kujdes që të mos merë në gjyrime politike ah. ose anime politike mon është të gjithë qytetarve pa dalim pa dalime politike, pa dalime racore e kështu me radhe fetare. K kam parë edhe ligjërata të klerikëve fetar në për mbajtura ah. në, në për xhamitë të tona. Ëm duket edhe ata kështu mënyrë vë, vullnetare e kanë shprej? E... Na në vitin e kalum, tash një vetë është gati, që kemi pas një takim me mëftion e Kosovës, dhe rinaj më të nova, dhe më thonë, aty kemi kërku që në një në një të gjumat të radhës, do më thonë, në gjitha gjamit e Kosovës me, me u folë për bojkotimin e prodhimeve serbe, dhe ajo ka ndodhë dhe atëherë, mirë po edhe tash në mas të madhës, i do mas përshkallzimit situatës në veri, Uh, do më thonë edhe në gjumane kalume, kam qenë pikrish në qytetë kër e kam dëgju uh, të kësa është diskutu për këtë punë uh, në gjamin e qytetit. Kështu që do më thonë kjo është e mirë, sepse njerëtit që i vizitojnë ato vende vetare, një farforme e marrin edhe ma shumë informata uh, prej atyne që nuk mundën me i marrë ndoshta në rritë e sociale ose diko tjetër. Ndoshta um, me atë sa kemi mundësi edhe me gjumë i unë edhe emisioni kuadrë është um, e ka shprej vullnetin që t'ju së mbështes me forcat e veta që ka i ka, i qëlimet, edhe t'i sinkronizojmë qëndrimet, qëllimet, edhe t'i praktisim, praktisim prodhimet cërbe. Uh, Kë është akti ndoshta më i naltë patriotik që mundemi me bëta tash. tash për tash. Unë ju falendrej që keni gjithë kohën për këtë intervjist të shkurëtër edhe ju dëshrej suksese edhe fushat të sukseshme. Falendrej shumë për ftesën edhe shpresoj që ky emision domethën ka më qenë edhe një akt ndërgjegjësimi tek gjithë ata që e dëgjojnë. Edhe ju bëj thirrje të gjithëve që nëse veç nuk e kanë filluar deri tash, s'po prej sot e tu tjeli, të tutje let fillojnë me bojkotimin e prodhimeve serbe. Shpresoj shumë që kjo të ndodh. Faleminderit. Faleminderit, piti. Thank you.